O nëno, gjome, atë Blendi Fevziun, moj, e berëm të famshëm neve me nëno. Qa? Blendi Fevziun me. Blendi Fevziun është një tullac, moj nëno, një tullac, një qeros është ai Blendi Fevziu, që del në televizion. Del në televizion, po me, po. E. Është shumë tullac ai. E nëno? Një përshëndetje për Blendi Fevziun nga gjyshja më e famshme në Shqipëri. E? Shëndet. Shëndeti. Si shëndeti me nëno? Ai i shëndetshëm është me nëno, i shëndetshëm është ai. I shëndetshëm është ai. Ai është milioner, o nëno. E, po ky Blendi Fevziu. Unë jam unë jam aty, jam mytënip, moj. E kështu është nana. E. Jo, jo, je ti në moj. Unë jam. E. Unë jam, unë. Edhe atë për atë tjetër që po flas është Blendi Fevziu ai. E, bire.